Një betej që është e pasigurt, për mua është e pamundur, po ju thoni është e mundur, hap. Edhe do ta mund më, do abitesh. Bravo. Do ta mund më, nuk e ke iden që urreti ka në bravo teren. Bravo për të parën, por nga kjo e para. Bravo gjithashtu, as njeri nuk mund t'ju paregjykoj, se dhe mua po më thonë, ore, midis një njeriu që është i certifikuar si keqbërës, dhe një njeriu tjetër që në rastin më të keq dhe armiqt më të ndej thonë, ky do bëhet keqbërës, prap e ka ky i dyti avantajin. Ajo që thoni ju që nuk i keni duart endet pastra, po duke thënë këto dy avantaje, fakti që jeni pjesë e një partie të vjetër që dihet edhe roli saj edhe në qeverisjen e Tiranës dhe në qeverisjen e Shqipërisë, ta shkon bashkë me pluset dhe me minuset e saj. Pra, ju jeni kandidat i ri, po ju nuk jeni përfaqësu si një fryme të re. Po pse? Në programin tim, në programin tim që ti madje sot më akuzon që pse ke këtë propozim për transportin publik, falja se nuk është në zakonin e Partisë Demokratike apo nuk është në traditën e saj të bëj këto lloj propozime, ti nuk e sheh këtu njerësi? Nuk e sheh një sipërmarrje kaq të fortë, kaq të guximt të bësh një lloj propozimi të tillë dhe ta garantoj që dua të rri me faqe të bardhë, nuk dua të jem mashtrues, ëh? Dhe ta garantoj që e kam matur veten shumë mirë kur kam bërë këtë propozim. Më e rëndësishme. Se nuk dua të bëhem qesharak. Në emër të garës dhe të sakrificës që keni bërë, për mua është më e rëndësishme se sa kjo do mund se s'bën Erjon Velin. Se s'bën më, se s'bën. Që mua më duket e pamundur. Se s'bën më, e mundur 100%. E ka kriju vetë këtë perceptim. E rëndësishme. E ka investuar vetë këtë mitë të rem. E rëndësishme është. Zero në teren. Më gjej një aktivitet që del ecën ai pa bodyguard, pa 10 bodyguard, pa kamera. Më gjej një aktivitet të rastishëm që ai del në rrugë dhe ecën dhe takon qytetar të zakonshëm. Po se nuk del dot. I ka mbyllur votat. Po nuk del dot. Po 7000 veta ka punësuar më zotrin, Bashkinë e Tiranës, 7000 punësuar ka. Po pra, po. Po janë 700000 vetëm me drejt